în rolile moderatorului, adică promovăm pe libre puții mazei actori tot minor, dar eu și nu pot să ne prezentă, să ne pare de rol încerci ca ori să ne ne, ca o să obligăm să vă faci în rol, și că e liberă de promovim. Cu temele scriitori, publicisti, intelectuali, kinemetici, ca pe șupe, pe tot și ce fac de rol și na candelu. E cele, așa tot de fiat, părul, bai ruși în rând, pe libri, po, spăsești tot, bai ruși în se actor, bai ruși în se activist, culturor, părgeat, cred, în vita pe o vie de schimb. E chem tu de sfort de lize, de regisor, actor, gașcuti, e cele, așa, de pașcuntor, în usta și tot de funcție. Ajë Bajrush në njohin, e për shumica për nësaj që të nështatë gjithë këto, si aktor, por të vitit e fundit, ai ka shkru dy libra që i lidhen me aktivitetin, me punën e ti, me angazhimin e ti, me skenë të vitit të karierës ti artistike. Libri, po, arbitari i vitari që ka bëtu para 34 vitesh, është kryesisht një farë në përshkrimi kështu i aktivitetit të ti në realizim në shfaqjes, proceset punës, por edhe një loj përshkrimi i realizimit të reprizave të shfaqjes në vendet ndryshme të botës. Ata që e kanë pa, e din që bua fjarë për cilin ta shimë ndelë, cilin për e promovojnë në Gjellanë, festivalin e dramës Shqipja, që u Turci dhe Marzia. Në është ndoj kronike teatrore e jetës artistike të Bajrush në Shqipja, po një përko është një kronike teatrore e vetë teatrit qëtarës, që Agja Bajrush ka qenë dhe shqitari i shumicës zhvillimeve teatrore në jetën qëtare, veçanështë të aktiviteteve teatrore në teatrën e dramës Shqipër në Shkop. Ky është i libër që i zdasht me realizu teatrët, institucionet tona, po në vërtetë të Bajrush është institucion vetë, institucion teatrorë, edhe ky përgjat për 2-3 vite dhe të përgjit ka shkull, ka grumbullu materialit shumë ta kronikat e ndryshme, gazetave, kritikat, edhe ka kryu një vërtet një kronik tjarë zakonshme të jetës teatrore të ne. Ne mujë me thonë, nuk ashtë ku në modë, sepse paska mbledhë materialet, me gjithat në rëthonat ku jetuar, në rëthonat ku teatrët i kemi pa arkiva, në rëthonat ku teatrët shqiptarë nuk kanë publikime të kësa natyre, dhe të me ditë që bëhat fjallë për një punë tjarë zakonshme. Por, kjo sa është një kronik dokumentare jetës teatrore dhe aktivitetit të aktorit Bajrush në Njaku. Ashtë edhe një loj qasje kritike e fenomeneve të ndryshme teatrore, ashtë një loj perspektive e elaborimit problemin të ndryshme në kohë në për cilat ka kalu qoftë Agja Bajrush individualisht qoftë teatri shqiptarë. Qasja është e zakonisht kritike, është i drejt për drejt, është, dhe më thonë, pa pardon fletë për fenomenet, për individ, ashtu qyshën është dhe një jetën e përdeshën, dhe thonë, ata që kanë po në momente kështo fillimit dhe një që kërë din me ta përgjazë për tajetën të tyrë, e në drejtim edhe kërë libre ka këtë loj, këtë loj qasja, dhe më thonë, është i jarë zakonshën, në drejtim, edhe është libri cili para se gjithash kishmi shërby studentve cilë të merën me teatrë, veçanërisht aktorëve, sepse fletë prej dorës parë për eksperiencat në skenë një aktori për mu, aktori maj njërë shqiptar që kemi në skenë sërë. Po, ashtë gjesim e jemi, dikush nuk bajtu armes, nuk bajtohen,
ndërsfajtuan, është që është të tjetër. Kom shtu pas në shkulli një shënim këtu të provoje që libro franshendu që shumë mësime nga provoja teatrore aktuale, edhe pas në thonë që libro është jam dhe këtë kritikë, së do mas pjesa e fundë, pjesa ku Bajrushi kompanin e ti teatrore realizon disa shfaqje në forcat individuale, dhe të thonë, dhe të institucionit dhe të janë institucion gretë i teatrore dhe një parmire dhe një institucionit, pra, një institucionit dhe atë shqiptarës dhe produksionit e tijet e morë në përmendin shumë atë mështë edhe në në formën edhe të kontorë. Për nësë me zgjata shumë, e shakon fjole në Zotën Kine Medi, i cili të kretë të vidin atërështë për tësë që është një ki Agjës Bajrushi edhe ka për cilë dhe primtarin e ti, edhe në ka shkru për librat e për shfaqet e Bajrushit në nga variante ndryshme, po e di që në është një e një ma shumë se sa shumica e jo që ashtë. Njërë të në dhe që më konsumë këtë të tjetë, dhe të një dhe kam dërëm të Bajrushit, dhe në mund shatë më të visot të, në mund shatë më të gjithë për ty arsye, dhe në vitësim të një në Bajrushit, një në një të dekada. Po, në ajo që ne, shqiptarët nga të në të mësojme që t'jemi fjallë mirë dhe mi njohës edhe me vlerëve që i t'jemi fjallë, se të ne shqiptarët dhe njemi që t'jemi bëzë vlerë për komëtareve, për duhet vlerë së shqipë për shqipë. Dhe duhet ne të bëzë vlerë të shumë njerë vlerë që i t'jemi dhe dhe sa janë atë mësënë, dhe dhe sa janë atë që t'munde dhe të të qojë në një vitin të tonë. Jo atë që më të vlerë në të jazë Vërësh, në akëm në kam një fakt që atë e kam pasë me, ka i ka pasë një disfakt që nuk ka pasë me, dhe gjithë më nga shumë e kam ndohë, dhe bile një kohë atë që filloj të bindë dhe mund të shkruj gramë, edhe pëse më zdi shkruj, dhe me në se e bindë që më zdi të shkruj gramë, për të ashtë i mërë të libëve të mi, për në një të shkruj. Dhe edhe i morë i bëdi një të shkruj, angazhoj i të revisor të tirane edhe bëndë, që po atë që e Se e sem të Bajrushi nuk është vetëm edhe mire sa në të prejtë të tonë, e një institucion në kulturë, se përsa aji e mbanë gjallë kulturën në tërësi, do vetëm të asë. Aji është interesuar dhe kuja shqiptarët, edhe është interesuar që edhe ata të bënë kjesta, së parë të temë, da me edhe shemë në të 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 dhe një farë mënyre i ka nëzitur që të bëjmë shruaj drama që të kërë të teatër. Andaj, do e sem, pa, asë një farë kritikim. Emri i teatrit Shqiptarë në Maqedoni, nuk quet teatri i Shqiptarë në Maqedoni, po shruje teatri i Bajrushi. Se 80% ajo ka qenë prodhim të ri e këti buve dhe këti aktor. Ka qenë nësa. Edhe mua nëse ka falë dhe që ka qenë ka përcinuar aji entuziasmi në Bajrushit e gjithmon ka njërë të kejnë kjoles harët që mezi se është gjithë në ato të rrasë që kjoj teatër edhe gjithmon e kanë varë. Edhe pse ta në eksempër? Bajrush Mjanku, unë do t'isha më fjallë matë për Bajrush Mjanku, sikur më të kisha të nga ka një atë tjeni, sikur të mirë, po të të ka dhe i mëj në mbajtën, edhe e urrejra të kur ne ulleme dhe zënje në që nga ullin për kratër, ki ka bërti i për në informacion dhe komptare, këtë e pande shduke, da në presale dhe pide skriver në dhe ne hajtë të në qërë. Mirë po, kësë atë tri është ajsh që shpërfaqë dy tipare, që janë pjesë, dy të pjesë ato që të pjesë artistin mafë. Cile është dhe të tipare? Tipare e aktorit, të veçantë, mafë, edhe tipare kanë të bëjtë me atë se arti e mbajnë gjallë asketër. Që thamë një që ata që flijojnë shumë për arti. Nuk e mbajnë gjallë arti, bile asë artistët e minë, për që s'janë djerë një kur gjatë flijojnë. Po kur vjenë puna,
ka ka bora nuk shkojnë promovim të rusit. Do me da, merë, aqë sa jetë, të do. Ky jetë më shumë se që i merë. Ka dhanë gjithmonë më shumë se që i merë. Këtë mund të dëshmojë dhe në formule matematike. Sepse unë e di që ka mund jetë edhe më i qetë, edhe më mirë, sigur mos ishte kritikë dhe i lutukurive, sa i përket kulturës shqiptare në qëllimin, sigur mos ishte kritikë edhe ndaj institucionit ku punonte, sigur mos ishte kritikë edhe ndaj lutukurive që e ekzistonin në shtet. Edhe, a kështu që them, i ngërthem në vetvete dy tipare të njerëzve, që si njeri është komplet, sepse arti një edhe artist të mdhenj, po si njerëz të dobët. Do me thamë ju, një letërsire, një dinje tonë, të i këshkrimtar që janë dhe, kanë qenë dhe një populli, po si njerës kanë qenë shumë dobë, si përtham njerëzore, s'kanë mund të durojnë, s'kanë mund të jashtë një dorë, të kemi edhe ne të atyrë. Dhe artistik, me për kështu në të rafshin tjetër, ti mund të nëshë më mirë mos të qeni në vojë, më mirë dhe të rinë aty nga. A bëjnë shi i gëtëm të dyja, edhe, pastaj, dhe dhe të filloj aqë, si njeri që edhe nuk me dhe shumë nga teatrit, të mirë dhe më me shumë, ta është të flasë më shumë si njeri që di të knaqet për shfaqes teatrore dhe ti t'i apë ndë një shpjegim, ta është të filloj me atë që thashë se kjo është aktor që i ka gjitha t'i kvare dhe aktorit të më. Gjithmonë ka egzistuar një dilemë, se val aktorët janë njerës që nuk e kanë të fortunën e vetë edhe prandaj transformojnë letë në princin Ricardo në kënate, apo është e kundër? Dhe unë mendoj se është e kundër. Se vetëm njeri me unën e fort të vetën, mund të transferohet në kimin, në tjetin, mund të jetoj kohën tjetër. Sepse njeri i do të mendë që e jeton edhe ftyrën e vetë, mendë që e jeton edhe kohën e vetë. A i ka të ramë edhe vetë vetën. A në në kështë t'i marë në shpinë edhe 100 tjerë. Që ta është e shetë. I këtë bajrush, pas një ora i vishet, në atë veshjën e mrekit lirë, edhe dëllë edhe jeton kohën, shpërgullet atje në kohën e mrekit lirë, edhe jeton rolin ati edhe bët mrekit lirë. Në me tha, është njeri që jeton në shumë kohë, është njeri që jeton në cilin jeton shumë njerës. Kjo është e randë, se thash, ne të rëndomëtit, ne ma doktë, ne kemi të vështirë edhe vetë vetën, su ne mba. Andaj thonë, njerëzit e rëndom, kanë veç një përparësi, që ta zjedhe në ftyrën e vetë, në cilën dhe vdesë, o atë të turpit, o atë. Aktori gjithmonë e ndronë këtë ftyrë, gjithmonë të eshe ndryshe, ndryshe. Mi po, sa ma ndryshe eshe, aqë ma i qartë bëtë Bajrushi, aqë ma i qartë bëtë të zamë edhe këto ebra që i kemë Marlo Brando, këta të një mos të përmenë, të ashtë ebra. E mbanë me në ftyrën e ati, sa ma shumë rolet në la, sa ma shumë ajtë, sa ma bitë shumë transferohet në t'i qka tjetër, aq ma shumë t'i ambam mend karakterin edhe ftyrën e ati. Për dalim për një kim që gjithmonë ka qenë kim me mege dhe t'i tash t'i aty dikur. Bile mund ma lete ke ftyrën e kimi t'a transferosh, kam paravendur ma ndryshe ndryshe se t'i zot t'i unë. Sepse aj në përmjet asaj vetëm e sforcon voshtin e vetë artisti. Në të dalën të ajo pjesë tjetër, që thashtë se artin e mbanë në shpinë asketët, njerëzit që i përkushtohet, artin të donë, të plot, të sinqert edhe të drejt. Ne nuk kemi shumë artist, a dinim se nuk janë të plot artit, nuk janë të sinqert dhe nuk janë të drejt. Nuk janë të drejt asë ndaj vetë vetës, asë ndaj shumëve kolegëve vetë, a ndaj nëse nuk takojni, nuk do t'gjeni një shkrimtar që do të dy fjallë të mira për një shkrimtar tjetër, nuk do t'gjeni një aktor që do të dy fjallë të mira për një korekt vete, nuk do t'gjeni atë një regjisor. Sepse nuk jemi të sinqert, asë dhe vetë vetës, asë dhe shokë, një kolegë dhe tamë. A ju shqitër dhe të rallë, që në kur nuk e kam dëgjuar, që do të një kolegë dhe të një qatë keqë, kundas, unë e di Bajrushin e kove ku ishte idhulli të rinve edhe kur qdo të riu t'ja shtrit e dohë. As një vlerë nuk është vlera që t'ket nëse atë nuk e haqon. Nuk është vlerë nëse ti nuk t'ja shtrit dohën një të riu. Nuk është as një vlerë nëse jeti aktori madh
entuziasme, sa ma le të ecë rrugën edhe të nëzitë të në të rrasa. Ky zëtëri atë e ka kam për shumë ato, cilat e më të nëzduhet i përmeni për që i ti. Sëpse ishte i. Pastaj, edhe atë që e thashtë në fillim, ky zëtëri ka ba shumë që faqe, jo vetëm me rolin e vetë, po i ka ba prej linjës, pëse ka ngulmu të shkoje në ministri, të kërkoje, ky e ka bërë këtë libër pëse ky mund të bërë të asë kusht tjetër. Se në këtë libër, kjo është i trashtë, a pësa që është edhe bëjë ushtë i vetë të trashtë, mund të bëjë vetëm një njeri që të bëjë që të mbushe, se së mund të njeri. Dhe e mund tjetë edhe kronologjia tjetë, shkër të që këta. Mirë po, kaq që është, kaq të është për vete të tjere, që ka shkër se këtë libër, asë një rrështë nuk ka shkër të bëjë ushtë. Këtë mund të bëjveti njeri që një jetë ja ka përpushtuar aftë. Edhe që përpos që ka, e kam bëjt gjallë aftë. Arti në maqëllimin, në shumë elemente e kam bëjt gjallë për përshmi aftë. Ta që duke përshirë në kryuës, që në t'i ka motivuar, që në t'i ka ufruar. Dhe saj që ishte t'i qka Bajrushi në teatrë, me shkojshëm në bife, se e dishëm që Bajrushi të mos tjetë në e pagun pije, që të nëmbaj aty. Po ata jo mjafton të që tjetë një atmosfere këndshme në shkullë, se ne në shkullë nuk kishë marësa që kishte Kosovë. Ma ne për pak e që ndryshua dhe shumë shka ndodhe që malet mund të për me atje. Edhe kështu që thash, teatri i tre dekadave të fundit në Shqipë, e ka emrin Bajrushi një aty, për këtë mund të rindot, kusht të doj, mund se qënë, po kjo është e vërtejta. Gjithë tjerën mund t'jenë vetëm asistentët qitë të Bajrushina, po klasë për njëzit të botës të aktore në nëse. Bajrushina po si ute ngulmi i ti, iniciativa i ti, saj si mund e vetë në tjerë, si ute regjisor nga jashtë, si ute tekste nga jashtë, si të shkrimtarë shqiptarë që si ishin në Macedoninë, edhe atër ku nuk të zojshin drejtorat e atë jeshën të përmendin e në një shkrimtarë shqiptarë nga Kosova, ky insiston të që tekstet e tyre të vjenë në skenë në Macedoninë. Kështu që bëjt fjallë dhe me dhe për një vje vlerë që del edhe jashtë, edhe është me vërtet, është budalakim e shqiptarët e Macedonisë mos mund të përdorin, të vlerë për të reklamu edhe vetëm, se fund fundit, jo është Kosovarë, por ne e ushqeme dhe jone, ashtë ta diju më veç më në kështu, ta... Në edhat ku si ishte kërkushi. Ati, në duk në edhat kështu si të madhe, atje që ne tremi për në veqë në edhat. Ky e rrë atje si filestar, edhe u ba aktor atje, do me thane edhe është i yni, si ashtu. Edhe të kesh një artist të këtil, mos dish të qmosh, mos dish të ashtë kur vjen edhe një mosh pak, si thonë edhe të letësojsh, djetët, mos të qësha i të lodhe për këtë libër, pa të që të lodhe, këtë libër do është të bëjt teatri, apo institucioni, apo akademia, me po se bërë kërkush edhe në Bajrush. Edhe kjo është arsyeja pëse unë edhe në këtë moshë të rrethan o misa në për këtë borë, në për këtë vishtu. Se kjo nuk mund më hojë. Nuk mund më hojë edhe ajo që thash, që kjo njeri ka bërë shumë edhe për gjithë ne, jo vetëm për vetë, për thash, a i bërë të për ne, vile edhe në aspektin më fjallë që të parë shonorat, që të nëzise, të të motivoje, të kërë është shkësh për para, ka motivu të rritë. Të që, unë ka marrë këtu, jo të flasë për të të bajushin. Ta jo nuk ka minuaj e për atë, po të mburëm se e kam minë bajushin, edhe të lavdohem se e kemi një të më të minë bajushin, se e kemi, do të thoja edhe një, ndër ata 3-4 aktorët më të mirë që i ka shqiptarinë. Nëse po në shqiptarë dhe kërë që ka konkurencë të dhe të mapur, po kërë edhe në rrashin barë kontakt, është nderi i teatrit to. Nderi i aktrimit shqiptarë. Edhe është model, model i aktorit shqiptarë. Si duhet tjetë aktorit shqiptarë nëse nuk e dini, në dhërët e gjithë teatrit, aqë sa më nërë veshë, nuk pretendojnë nëse jamë. Atërë me mërte, studentëve duhet të thoni, shkoni, analizoni e jetën e këtë zotjot, edhe kështu duhet jetë të aktori i pari, duhet jetë i si qërë, i drejtën dhe e kërkjeve, edhe kërë përpësini për vullnetin të shkë, në mësit desë vullnetin, se atë ditë kërë desë vullnetin, desë edhe asë, desë edhe gjitha, e këtë
akuzat i gjitha këto i ka pas bile në masa të mba, në matë mëla se që vetë e zemë hapsirët. Pas e edhe të zemë të fundit, unë nuk marrë veshtë ka aktivit, po unë marrë veshtë të shë teatrë. Unë kur nuk kam pa teatrë, që jo, kur den në skejnë, aji e pushton skejnë, një pësë është këtu. Unë kur nuk kam pa teatrë, që përshemë, gjithë gjatë taj është aktrim kur den në skejnë. Edhe unë njerë kam bëjë gjoni, bile edhe në një tërshë i nështu. Pjesët më të mira, aktoreske, Bajrushi i kalë në momentin kër e harën tekste. A ju në vjotë ti, shtu. Dhe që ka kanë gjithë. Jo, ja kanë gjithë, dhe do të gjithë prinat. A vim që ja kanë gjithë prinat? Që këtë të filloje mësë të arroje tekstin edhe mësë t'i këtë kjo pjesë të matë bukura. Po më të fërë. Se do që të qënë që këtë të mësoje tekstin, me dojë mësë edhe të mësë t'i këtë, me prishë këtë shlaqëm, të që një me prishë. Dhe e tekst, që të shkru t'i kimi, që të në të shki? Edhe një të shtemë të pas. Asë qfaqja është ajo që e kadesh të apo i legisori, asë libri është atë që kadesh të të kimi. Po atë që e ka lezu lezuësi, edhe qfaqja është atë që e kimi pa me, jo që i pa i legisori, edhe i legisori, atë të lezu. E gjithmonë qfaqja ku lunte Bajrushi ishin për tej asaj. Që e ka bërë edisori, sonë s'ka në t'gulluar në edisori që këtë ka mund t'a gjojë, t'a mësoj tekstin. Dhe, apo që mund t'a parashëm? E aji është aktrim. Aji është ja, kur ti këtë nuk e zbulon, apo kur thuet e ajo pjesë ishte ma e mira, ti nuk e nuk e ajo pjesë në t'a pare sotë. E duke, djeta këto i përmendi që t'a mbroj që ndrimin ti, se për mu ka të fatë, ka të materë. Mi, t'a mbroj fundimin të nësini e nësini ignorantë e nëse teatrë, se është fatë kjo shmikë aqo të gjithë, edhe që fatë të ndetë, posë është e përmishin të atë e nësionisë e teme, që në fundë-fundë të ndërmoni që një për edhe sajtë për këtë festivalin dhe votënorë, nuk një aktor tjetër shqiptar që ka marrë pjesë në aqë, s'ka do shtë të gabojë të jetë, unë nuk një që aqë ka pasë jetë pasër me aktrim njashtë, edhe, por nuk një, bile edhe aktor që vjenë, se duhet gjana t'i matkish me përmasat e vendin, një aktor që ka nga Shkupi, cilën e kërkonin teatrët botënorë, mos të lene t'i ishë Jugoslavik që pos e po, sepse ti tjetër është, mire me edhe për Prishtinë, ti mandet vjenë bësh i kërkuar se jenë në një qendër që ka media, ka atje s'ke kur gjo, atje e mështë një qëndonë, pas një media në që do mas, po ku i detyroj të me rëgjë. Pse? Sepse Macedonësët e panë se kjo është edhe deri i Macedonisë, edhe i atyne, edhe kjo i detyroj që të miren edhe kritikët që s'ka ndodhë. Se kritiku Macedonës shkruje për Hasana i Sena Arro, po kjo i detyroj pse se zot i u dhirte në festivalet botnore, kjo shkruje për këtë, ata s'kudzonin të heshtën, se u dhirte turtë. Edhe qare këthyn ma dhe si vlerë e Macedonisë, edhe ishte vlerë e Macedonisë. Me për asë një herë ne të njeri u nuk ka rritëm të gjallim hapër. Nuk ka rritëm asë një një për të kjo të gjallë të gjallë të gjallë. Edhe për këtë mu një turpë, si qërë është një turpë. Një turpë, se edhe unë nuk mund të veqër vete, se edhe unë s'këm. Lene që atë të parë që duhet të pronja në ata që kam edhe për kunda zemi, që njeri të gjallë të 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 Dozin se ka bërë këtë të bërë nga gjithë, punëta ishte pëse kërë është, qëtë e shqetëson të edhe njëzë i që njërëshë në kulturë, se vjetë punëta që këtë ashtë u ndërkërë në gjanët që si bëjnë, ata i banë kërë, se bëtë të qfaqër me dëmime. Së që të mëse zjatë shumë, se më kasë shumë, a të regoj takë, dhe mësë një lozë, a jo që i beshtë ata të regoj thashë për mua, njëri i matë i atët, edhe aktor i matë i atët, që me bëte të shënoj këtë kohë të teatrit shqiptarë. Teatrit shqiptarë dhe këtë edhe përgjësi këtë ftyrë njohë se gjatë se periude sa dhe prostitutë të të përëmërë. Profesor? Profesor të është i dëshërumë,
sa janë tripën e sa rritër për farën që të rrështojnë që më bajrushë. Pa është të shkëmë, që shkohë, që gjithë më po pashaj në vlerë që së në të bëjmë edhe në vlerë. Ose, në të rrasë nuk është ashtu. Për mua, prezenca ime në të promovim, është do të toja pak sa ironikë, për asyë se jam me bajrushin për qdo ditë jeni bashkë. Prande edhe kam diri që dretonë dhe në Berush, pa asë një shto stila, pa aqa dhe në Berush. Dhe jam, jemi bashkë që në zanafiu të këti libër, që nga ideja për një libër të këti. Dhe them që pra një imi është ironike pak sa, pa shkak se që në zanafiu, në është të unë që njeru i pa që i vre Berushi që dhe përpilesh atë atë pinë që të mos abrejti. Për asyje se e dhja se të shkrimi këti litre, qëfar dhe toshte për mua. Dhe për mua, në shkrimi këti litre, fillim ishtë e kishtë të më thanjën që unë të duhe gjitha dokumentat që janë në këtë litre, në t'i skenaj, dhe nuk ka pak. Dhe veç asaj gjitha fotografi që janë në këtër litre, përpichem në disi t'im pikmën për Rushin që t'i vëndoj në Word, t'i vëndoj në kompjuter, problemet e Bajrushit, në moshën e ti, në Wordën dhe në këto gjëra teknike dhe teknologjike, janë të pakta, por sinqerisht janë bezdishme. Sidomos për gjeneratën tonë, sidomos për gjeneratën në Wordën, që janë probleme që në të herë edhe bindëri ti lakën nga vetja dhe ma ljeda të tjurë elektronikesh, kërë kërë janë punda për në bignesa të të mojë. Por, sot, kur e shok një libër të tjilë për parametës dhe kur e di se sa dokumente janë skenuar dhe sa dokumente janë futur të tërë, aqë më dhe për sa dokumente janë reduktuar dhe nuk e kanë gjetur vendin në të libër. Për që ka Bajrushi shpeshër të tëjë që do të apele një libër tjetër. Dhe që përse rrimon një të që të tërë. Dhe duhet të ndojë, libër asë një fotografi së fa me muë. Do është ona e kam shqipërë të grafim, në kam i sigur. Dhe se i në përqenë. E them gjithë për të përkrahur atë test e toni që vërtet, këj libër është një libër që mbush një boshllëk të madhë që e ka institucionet tonë. Ta një flasë për institucionet, në që një për nuk besoj që ka në dalim institucionet, majoritës në institucionet të në Kosovë, fatkecisht. Për asyje se, si do mos të ne, ta e tani nësa fras për ta për Shqiptarë në shku, me gjitha gjëra që i ndodhin të kohëve të fundit, si do mos me renovimin, me rekonstruimin, me këtë, gjitha këtë gjëra, arkivi ati datë, faktikisht është kërësisht duke. Por, nga nga tjetër, faktikisht e kemi një arkiv që ne ka lënë Bajrushit, pikrisht në këtë libër, një arkiv që do të duhej Teatri Shqiptar, për funde jo të në Teatri Shqiptar, për edhe arkive i Maqedonis, dhe ma dje edhe, ndoshtë edhe arkivet e Kosovës, sepse fletë këtu për jetën e Bajrushit dhe për shumë prejnë që kanë ndodhur jo të në shku, për që kanë ndodhur në Prishtinë, në Kosovë, në Gjirandej, do duheshin të pak të në këto arkive të marrin të libro dhe të kënë si një prezentar të veçanë, si ta kalojnë në ndërje sirtar të veçanë. Dhe kjo është një karakteristikë që e ka kjo libra. Përveç kësaj karakteristike, apo përveç kësaj të gjërtje që fletë për një arkiv dhe për një dokumentacion mjaft të vlefshëm për gjithë ne, dhe për një kulturë të ruajtjes të dokumenteve që nuk besoj që e kemi ne qofë si popull, apo qofë dhe si institucion. Saj veqërinë, kjo libër ka dhe shumë veqërinë të tjera. Dhe prandaj, në shumë në rastër, edhe në bisera me Bajrushin, shpeshër nuk dinë si ta klasifikojmë për libër. A flasim për një monografi, flasim për një libër dokumentar, a flasim për arkiv, a flasim për memoare, për shfar flasim, për asyje se i ka gjithë. Nga kjo libër, mund të nxjerrim jo vetëm dhëna dhe faktografi për jetën dhe për karrierën e Bajrushit, mund të nxjerrim dhëna dhe faktografi edhe për gjitha datët, përveç
qasaj edhe për gjitha ngjarjet, qofshin ato politike apo shoqërore që kanë ndodhur në atë periudhë për cilën flitëm të rinë. Dhe aq më tepër, nga gjithë kjo përmbledhje, mund të shohim se gjitha ato ngjarje kanë reflektuar në teatr, sa kanë ndikuar në teatr dhe anasjellës. Sa teatri ka ditur, apo sa, ta them më konkretisht, sa Belgjëm ka ditur të reflektojnë në gjitha ato ngjarje dhe të fut këto ngjarje si një lloj inspirimi drejt veprës së ti teatrore. Dhe ashtë më tepër të shohim në të vërtet edhe vetë rolin e teatrit se si ka qenë dhe në të vërtet sa ka qenë rëndësishëm a i teatrë, apo sa ka qenë rëndësishëm atë ngjarje kulturore, ngjarje teatrore që kanë ndodhur gjatë viteve, sidomos në një rol të reagimit ndaj gjitha ngjarjeve politike dhe shoqërore që kanë ndodhur. Gjë që mund të them sikur në viteve të fundit janë zbehur këto reagime të tilla nga ana e teatrit, apo pakën në Maqedoni, kur ndodhin shpesh si një lloj incidenti, si një lloj shfaqje ku nuk është dashur të ndodhë një reagim i tillë, kur ja ka ndodhur padashë. Dhe fundja edhe si ka tilla pajtohë. Por në këtë vite mund të shohim gjithashtu edhe shumë gjëra që kanë të bëjnë me sidomos që besoj se do t'ju shërbej studentëve të teatrit, pa dallim se për çfarë dënie teatrit bëhet kjo. Përse se aty do mund të shohim jo vetëm metodat e Berushit, jo vetëm mënyrën se si Berushi ndërton një rol, jo vetëm mënyrën se si edhe ato që ata zotë këtë me fjetë, mënyrën se si kur e haron tekstin se qfarë ndodhë, e kështu me ratë, qëra të peripeti që i kalon në skenë, por aq më tepër, do mund të shohim edhe gjëra që ndodhin prapa skenës, do mund të shohim këtu gjëra që ndodhin dhe që kanë ndodhë në gjithë ato sisteme të kaluara, qofshin ato sisteme të komunizmit apo të pluralizmit, se si në të vërtet njerëzit sa padallim se sa kanë ndryshuar një sistem, si gjitha lajkat dhe gjitha ato pengesa që kanë mundur të bëhen, kanë vazhduar të bëhen pothuajse në një mënyrë. Dhe veç këtyre gjërave, do mund të shohim në këtë libër edhe ato prapaskina që për cilat fora, por veç asaj, do mund të shohim në këtë libër se si një shfaqje teatrore vjen dhe ndërtohet deri në një shfaqje teatrore, më dhe deri në festivale, duke filluar nga zanafila e saj, apo nga vetë ideja. Dhe cila është ajo rrugë që duhet ta kaloj një shfaqje teatrore që të arrijë deri te dramaturgjia e publikut. Tash më tepër deri te shpërbimi në festival. Kështu që vërtet flasim për një libër që është shumë kompleks dhe që vetë përmban shumë gjëra dhe shumë informacione. Atë do t'i duhesh të duhesh të dashëm për një artikull të ri teatrologjik. Ja da vjetës një autokritik, pa përkras shumë, po e gjostë ka sindromi shqiptarë dhe maqëndirisë. Bravo në rinë të drashme. Ishte dhe një kuna të gjerë, na përgjë nga është. Këta rinë kanë ndërshë në qire tjetë ndërshë. Kështë që para se me përmbyllë, naturështë që kemi edhe krypër dhe protagonistin po dhe të libët, që janë fjallin për shmion. Falem dhe, po, ndoshta du t'ishtë më mjë të posë flasë fare, që të bendoni e besoni ta që e parë për taj. Sare të shumë. Që nga, që nga shumëron, ti rrë bajkojnë me atë. Që nga shumëron me të atë punë dhe t'i sprova edhe në rrësh që të shofë, e kanë këtë bindje dhe. Vitin 2004, më faraqit në telefon një zonë që është doktoresh, doktor shkemëse, është profesoresh e kratë e përbryqë, profesoresh e
Kosovës së Maqedonisë në Akademinë e Afrë në Shkodër. Me një ekip vetë, me asistentën e saj, si e kajën e Anna Stojanovska, dhe një kritike teatrit, Liliana Maceva, dhe kërkojnë nga unë, fëndëshim një herë, atë do të kisha leju që ata të bëjnë një monografi për unë. Thashtë do tjetë e mirë që alë e si jo. Atërë thanë, ne posedojnë materiale, po do të kishin dashë qka posedojnë ju. I ofrova unë gjitha materiale që kisha dhe atë që e fa me sfotit atë skenu, shumë të në materiale ka marë skenu në prej atje që i ka bëhatë. E angazhojnë Akademik Johan Starovën për të bëhë një recenzim, për të apliku në Ministri Kulturës. E bënë Zoti Johani recenzimeve, aplikojnë Ministri Kulturës, komisioni për ndalën e budgjetër, por rëpoti ime thëtë nuk kemi pse e përkajnë financierisht këtë projekt, Bajrushi në gjallë, po shte edhe të kako. Mund, ajo më prajku shumë, kërë më thanë, të nëzijgjën e atyre. Edhe në atë moment, unë shkojnë në mandje një kongë e jonë e bjetër për pëllonë që thëmë, këna më kongë nësët jem gjallë se kërë desë Moskovë shafajnë. Unë e kam interpretu pak ndryshë, kam thonë këna më kongë kërë t'jem gjallë se kërë desë për takaj atë nëmë. Edhe prej ati momenti unë njësë të ndelëri, materialet cilat i kishë në shpikë. Dhe në munges, edhe ma shumë një arshvillëm e madhe në munges të botimin të një monografie teatrit shqiptar të shkupit, i cili vitin e ashtëm duhet i përnë 70 vjetë, e që kur nuk u pa e arshyshme të botohet një shkaj e tim, për kundër kërkesëve cilat unë vitin 2000, vitin 90 isha drejtori dramës kishë kërku atër në si shte ministri, po ishte sekretariat i arsimit për të bëtu një monografi për 40 vjetorin e teatrit, për që që ishte e bëj vitin e ashtëm, bëhet 50 vjeqë, për ta 70 vjetë në mëna. E kam fillu livrën me një citat të Nanës Terese, cilë a thotë, nëse zbaton qëllime të duha njërë, dhe të gjenësh miqë të rejshëm dhe armiqë të përte. Unë një mundu të zbutoj qëllime të mija njërë, edhe për atër sot kam përte shumë miqë të rejshëm, që publikis në shumë. Edhe kam për armiqë po dhije, që atë e kërë ki armiqë të dhije. Edhe unë, qka më ka shty të bëj këte që e kam bërë, jo vetëm të regjistroj, apo t'i paraqes shkrimet, apo kritikët ndryshën nga bota për shfaqet, cilët kam qenu në pjesë e pjene shfaqeve, por jam mundu se cilët shfaqeve, që këtu përgjep 30 shfaqe, flasë për teatrë, produksion teatrë që të shkullet, jam mundu që se cilët shfaqe t'i bëj një CV, një biografi, flasë kur bëj e shfaqe, pse pikrish me atë regjizorë, po, qka soldi aje shfaqje, qka i soldi teatrit, qka na soldi neve aktora, apo qka mund konkretisht i soldi aje shfaqje si aktor, por edhe anën tjetër, jë vetëm aje qka është në skemë e që shqifët, pra edhe i ashtë kulisave, kush sa ka vepru kundra asaj, edhe si qfa më njërë ka vepru. Dhe këtu, kush do të alenzonë, mund të që ka fotografi shumë, mund të fotografi në shtë dhe flasin, po me pas kohë e nërëve me elizuatit dhe të shifëm dhe të portretizohem shumë kolegë e shumë drejtore, të sidom atë drejtore, cilët ka qenë të paguar për të kryjë misionën e tyne, po pa aftësi në shtë për të kryjë misionën e tyne në mënyrë të ndershme, ata e kanë pa të arsyshme në sistemin e kaljumë. Të shëndrohen në të dëgjushën e të përshtatëshëm dhe janë marrë me gjama tjera, me mos të më tëshë, me qka mos që janë libër. E në këtë kohë në rejë kanë gjetë atatë pa aftit putër një parti politike, e dhe qa bon partia, qka thot partia, pa më përshyë se është
është ta mama po duhet më atë jo, ata kryjnë misionin e partisë e jo të institucionit. Kemi, me imit e partit kemë pasbo një videokaset nga Gjimsopin vitin 90, Lutë Fukaraje, Bali Katrave dhe Demokraci. Edhe unë iki, sa më rivë lutë, Lutë Fukaraje, vrapot të mas me, nalu, i them, dalit dikun të shkau, po, thot shkoj sistemi një partijak. Po të ashtë të ka orë sistemi shumë partijak, ju njësë edhe bashkën, me hapa, ma të mlejnë, i, o, ndalu, dikun, thot, po, pse po i, dhe po, në e ka kajtë në në një partijë, të ashtë të partijë, të të kajtë, edhe ma shumë, po, jështë të atjetë, të ashtë po shtale e të dhlejnë, cilët vërtet nuk dhe njerë ka me e mbajnë. Por, ata cilët, them për ata armisht e vërtet dhe për armisht e rejshën, ata vërtet e kanë dëshmu vetër dhe në mënyrë faktografike, unë i kam portretizu të gjithë të unë, po edhe me emën e me emën, se nuk i kam kushtu fare, se e kam redu. Nuk jam prej atyre që një kolegë në vdicë, edhe tash duhet them fjatë më të mirë. Jo, dhe t'ja them edhe pse ka vdekë, ato që duhet t'i thonë edhe për mu, ka qenë i tijlë edhe pi. Kjo ndështë është e veçanta që do t'hasni këtë tipër, që janë portretizu gjitha ta të cilët kanë bajt familje prej pakave mujore që kanë marrë prej teatrit, po kanë punu me në gullë, kanë punu kundra teatrit, mundër reportuare cilën e kemi realizu dhe në shumë të në rastëve dhe kanë qenë penges për të dalë me shkut, me marë pjesë me festival për kundër fatit që kishim ftesën nga Evropa, u po e tepër, nuk shkojmë, po ishim tash atje, pse të shkojmë, duhe më mësë e me mendu kur se cili është misioni teatrë. Cilë është misioni artisti. Artisti jeton për qëte, jeton për të dëshmu lirët e vetë ati punë. Nuk të ka po, kur kushe nuk të ka njohë dhe nuk ka di. Po të shkojsh në lullan bato, po shkojnë, të bojsh mbrojtje dhe sërkratë, flasish qip, edhe takohem në Stambol me 2-3 biznesmen të ekologu të këti biznesmenit ma dhe gjithë që në edhe të pyrë ku ishe, ku isha në Ulan Batër. Pse me i festival të monodramës edhe qka? Shfaqe, të është po. Cilën brotin e Sokratit, cilën gjumë, a jam dhe gjumë dhe të i jo është që. Nuk, është në gjenin me e përcetuat e me e kuptu se si është dhe mundur, shkojshë dhe të flasish atje që. Ja, me jemi këta që jemi dhe vetëm duhet të prezentojmë dhe jam mundu të prezentoj si dilë qëfarë të edhe jetë. Unë më smerët gjatë si kam shumë për të folë. Unë ta shumë binda që je vuj Macedonisë. Po, për të folë. Në të në dherë të një slavë. Në të në dherë të një slavë. Në të në dherë të një slavë. Ashtë dashë në samë mëjë se jetër e kam pasë si redaktorë. Një mërë nga që propovimin të kemë në Prishtinë, po me që ishën të tuar si vetë të manifestim flakës janarit, me që ishën me shpa gjithë po, edhe në përfondim që edhe me rëndonë, me ardhë dhe me e po propovimin të kërë ishën të mu sërë. Në këtë njërë. Mërë. Dziękuję za uwagę.